nuk kemi biseduar me asnjë parti politike për këtë, sepse vetëm sa kishim mbledhjen e kryesisë dhe vendosim në kryesi. Nesër mbetet pastaj çështje e grupit ton parlamentar që të shese kush janë edhe parti tjera, subjekte tjera të interesuara që mund të bashkangjiten në mocionit, ne nuk do të zgjedhim ndërmjet deputetëve se kush bën ose kush nuk bën, por është çështje e bindjes edhe vendimit të lirë të tyre. Sa i përket presidentit Thaçi, unë mund t'ju garantoj se s'kemi pas asnjë marrëveshje me të. Unë mund t'ju them se presidenti Thaçi më shlajmërua dje pasi që unë kam dhënë postim në Facebook, lidhur me nevojën e bashkëpunimit të institucioneve, themi në me bindjen e tij se unë kam kritikuar atë që ai s'po merr masa. Unë thashë se kjo është një opinion imi, do të të një kryetarët, një subjekti politikë, sepse kemi përgjegjësi politike dhe unë kërkoj që ju të bashkëpunoni njerën me tjetrin edhe sa më shpejt të gjejmë zgjidhje që dalim nga kjo situatë.